ndryshon ora e rënies së raketës kineze në tokë në listën e vendeve të rrezikuara dhe Shqipëria e Kosova, ekspertët bëjnë publike informacione të rëndësishme. Qendra amerikane për kërkim dhe zhvillim hapësinor bën të ditur se mbetjet e raketës kineze që ka dalë nga kontrolli pritet të bie në sipërfaqen e tokës në orët e fundit të së shtunës dhe në orët e para të dielës. Kjo qendër ka publikuar edhe një hartë me zonën e rënies së mundshme të raketës për të cilën përfshihet edhe Ballkani. Përmes një postimi në rrjetet sociale organizata tha se parashikimi më I ri nga qendra e saj për studime të rihapjes dhe mbetjeve në orbit është hyrja e raketës March 5B. Të ndodh tetor më herët ose tetor më vonë se 6-19 minuta pas orës tonë lokale. Në hartën me rënje të mundshme të raketës përfshihen pjesa më e madhe e Europës, përfshir Kosovën dhe Shqipërinë, territori plot I Azis, pjesa lindore e Afrikës, Oqeani Indian rreth gjysmë e Oqeanit Paqësor. Australia me Oqeani dhe pjesa veriperëndimore Amerikës Veriore përfshir Alaskën, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe një pjesë të territorit të Kanadas.